sport nazionale, l'ho visto tante volte. Skandali një ngarkesë maskash të blera nga rajoni i Lacios, por që nuk u dorëzuan kurrë, shpërtheu diku nga muaji i maj. Tani mediat vendase janë rikthyer sërish duke kujtuar se si nga kjo afer renti rajonal ka pësuar miliona euro dëme. Porosia ishte bërë shoqërisë Ecotec, e cila tani pretendohet të kthej 15 milion euro e ka kthyer vetëm 1.700.000. Kanë qenë disa kompani ndërmjetëse në katër qytete. Skema sipas shpjegimeve të Il Fatto Quotidiano shtrihet në Rom, Lugano, Londër e Taranto. Taranto ishte edhe qyteti i fundit ku mbriti hetimi i prokurorisë së Romës mbi maskat fantazëm të Lacios, më shumë se 7.5 milion maska të tipit FFP2 dhe FFP3, të blera në muajin mars nga Agjencia Rajonale e Mbrojtjes Civile, por që nuk mbritën kurrë të gjitha në destinacion. Në qytetin Port ndodhej edhe një nga hallkat e zinxhirit të gjatë të firmave të angazhuara për këtë porosi. Bëhet fjalë për Internacionale BioLife SRL e specializuar për produkte homeopatike, e cila tërhoqi vëmendjen e Guardia di Financës dhe hetuesve lokal e që rezultoi të ishte edhe një furnizuese direkte e rajonit të Lacios me një tjetër kontratë për sigurim maskash. Situata është komplekse. Ecotec me një partner operativ në Kin, Pan Hongyi, pretendonte se mund ta dorëzonte brenda disa ditësh superporosin, por pas vështirësive Pan u tërhoq dhe ajo ju drejtua dy firmave të tjera, Exorsa me Selinë Lugano, e të drejtuar nga milanezi Paolo Balosi, dhe Gjosar LTD me Selinë Londër, që gjithashtu në krye kishte një italiane, Stefania Cazzaro. Exor nga ana e saj kontaktoi me Internacionale BioLife për të marrë maskat nga Kina. Kjo pjesë e ngarkesës nuk mbrin dhe palët fajsojnë njëra tjetrën. BioLife sa kaq duhet të kishte dorëzuar dhe 1 milion këmisha mjekësore e 1 milion tuta po në rajonin e Lacios brenda 18 prillit për shkak të emergjencës së COVID-19-s, por dërgoi vetëm 140.000 këmisha që pas kontrollit edhe ato nuk rezultuan konform normave.